Investimet e huaja. Por këtu në Shqipëri nuk bëjnë investimet e huaja. Këtu në Shqipëri bëhet hajdutëri, pra vin, mund t'i merrni tani ata që kanë ndjekin, mund të bëjnë një analizë dhe t'i marrin gjithë projektet që janë në Shqipëri dhe do të shikojnë që mbas çdo projekti ka një çifut. Pra, pavarësisht çfarë investimi është ajo, dhe do të vinë në konstatimin tim. Pra, ne jemi që të largohen çifutët nga Shqipëria, për shkak se ata nuk vinë që ta zhvillojnë ekonominë e Shqipërisë, ata vinë që ta vjedhin Shqipërinë dhe është demonstruar në këta 30 vite se çka kanë kapur ata e kanë falimentuar. Pra, kështu u falimentuan thuajse gjithë fabrikat dhe çka ka pas në të gjithë pasurinë e Shqipërisë dhe, si e përmendi shpesh, si rast konkret e keni naftën e Shqipërisë. Pra, mund të shiqoni, të hyni dhe të shiqoni sa taksa kanë paguajtur kompania që e ka blejtur naftën e Shqipërisë dhe do shiqoni që zero taksa kanë paguajtur. Pra, çfarë interesi ka Shqipëria që naftën t'ua jep çifutëve? Për shkak se mbas gjithë investimeve apo blerjeve, qoftë në resorte apo në hidrocentrale apo në xehrore apo në kompani të ndërtimit, të gjithë qëndrojnë çifutët pas. Tani kjo është specifike e Shqipërisë, se në vitet e fundit, sidomos në kohën e Ramës, Shqipëria njihet si shtet narkoshtet, pra mund të hyni në gjithë mediat dhe do të lexoni ndonjë analizë dhe kuptohet që Shqipërinë e shiqojnë si narkoshtet dhe kuptohet që ata parat e kokainës hynë në ekonominë shqiptare, pra e vetmja gjë që mund të sjell pare është trafiku i kokainës. Tani, se unë kam jetuar edhe në Turqi një pjesë dhe kishte një ministër i punëve të brendshme të Turqisë, i cili tha që nëse nuk e kuptoni se trafikun e drogës e bën CIA, atëherë ju jeni budalla. Pra, unë besoj që ministri i brendshëm i Turqisë, mbas edhe përvojës së tij, ka informacione të mjaftueshme që ka ardhur në atë konstatim dhe kuptohet që i gjithë ky kapital që ka vinë prej kokainës në Shqipëri është e lidhur me politikanët e amerikan, me kuptohet me shtetasit izraelit, të cilët në bashkëpunim me disa grupe kriminale të Shqipërisë dhe në bashkëpunim me qeverinë e Shqipërisë bëjnë larjet e parave dhe kuptohet që investojnë aty ku preferojnë çifutët. Dhe është tani më e ka kuptuar shumica e popullit shqiptar që ka një projekt serios të kolonizohet Shqipëria nga kolonët çifut, ashtu sikur u kolonizua Palestina para 100 viteve, sikur filloi, për shkak se e dim tani që të gjithë që Izraeli humbi të gjithë frontet në këtë luftë më shumë se 3 vjeçare dhe mbi 1 milion izraelit janë shpërngulur nga Izraeli dhe disa janë kthyer në Amerikë apo në vende të tjera dhe kanë tani si pikësynim që të vinë në Shqipëri, për shkak se kanë gjetur një kryeministër naiv, i cili ua ka hap dyerët dhe shkoi në parlamentin e Izraelit dhe ju tha që mund të vini të kolonizoni Shqipërinë. Atë po ashtu e tha kur kryetari i shtetit të Izraelit gjatë gjenocidit në Gaza e pranoi në Tiranë dhe po të njëjtat fjalë ja dha edhe presidentit të Izraelit. Dhe është një pasqyrë shumë e keqe për ne shqiptarëve, për shkak se përderisa bëhet gjenocidi në Gaza, kryeministri i shqiptarëve, i cili thotë unë jam lider musliman, për shkak se popullata muslimane e ka votuar atë të hyjë në pushtet, dhe na turpron neve muslimanëve dhe shqiptarëve me veprimet e tija, me përuljen ndaj kriminelit të luftës Netanyahu, dhe përpiqet me çdo mënyrë që t'i mbroj interesat izraelite në Shqipëri. Pra, besoj që ai grup intelektual që do ta kap protestën dhe do ta drejtojë në rrugë të drejtë, kërkesën e dytë pas dorëheqjes së Ramës duhet ta ketë që të shpallet Izraeli shtet non grata në Shqipëri, të mbyllet ambasada e Izraelit në Shqipëri dhe të gjithë ata investitor me prapavi çifute apo që kanë shtetësia të ndryshme, se ata mund të jenë edhe amerikanë edhe italian, gjithë pasaportat i kanë, që të largohen prej Shqipërie. dhe të fillojë një transparencë e madhe për atë se kush investon dhe dalëngadalë të fillojë që edhe prestizhi apo përfaqësimi i Shqipërisë të marrë si një shtet normal, për shkak se na ka futur kryeministri Edi Rama në një shesh apo me një korp me Izraelin për fat të keq dhe ne turprohemi si shqiptarë. Mirë, zoti Dauti për ta mbyllur, ndërkaq, ju vetë cilin shihni skenarin e këtyre protestave dhe mendoni se do të kemi një dorëheqje të kryeministrit shqiptar? Unë besoj që do ta marrim në aspektin historik, se mhm. Edi Rama ishte në Francë, dje apo pardje. Po. Dhe mua më kujtohet kur dha dorëheqje Millosheviqi në Serbi pas protestave. Aty erdhi ministri i Punëve të Jashtme i Rusisë dhe e bindi dhe i tha tërhiqu se të ka kaluar koha. Dhe besoj që të njëjtat fjalë ia ka dhënë edhe Macroni në Francë. I ka thënë që je 30 vite në pushtet, pra prej 98-ës kur u bë ministër kulture ai nuk është rrëzuar prej pushtetit dhe 20 vite është në krye të Partisë Socialiste që e ka shndërruar Partinë Socialiste si një subjekt privat të tij, cilën don e bën deputet, cilën don e bën ministër, cilën don e bën kryetar parlamenti, cilën don e bën president shteti. Pra gjithë ajo pushtet që e ka shndërruar një edhe e ka shndërruar të jetë shumë agresiv me qytetarët e Shqipërisë, që e shiqon Shqipërinë si një pronë private të tij dhe një pjesë ia jep Iranit, një pjesë ia jep refugjatëve afrikanë prej Italie, një pjesë tjetër u jep kolonëve çifut dhe neve shqiptarëve të Gostivarit, Tetovës, të Prishtinës na shiqon si vetëm konsumator, pra ai ka hyrë në një ilizion që nuk din se çka është duke vepruar dhe kuptohet që gjithë ai pushtet i ka sjellë edhe probleme psikologjike dhe ai duhet të largohet sa më parë nga ajo detyrë. Kuptohet që nëse pyetem unë, ai duhet të përfundojë në burg. Mjafton që djegësi i mbeturinave të Tiranës që nuk është ndërtuar, po janë harxhuar me qindra milionë dollarë, ndoshta ende paguajnë atë, duhet të përfundonte në burg bashkë me Erion Veliaj. Mirëpo, kuptohet që kjo luftë është e vështirë. Besoj që brenda Partisë Socialiste do të ngrehen vetë deputetët dhe do ta rrëzojnë Ramën, ashtu që ta mbrojnë që të ekzistojë sistemi siç është në Shqipëri dhe kuptohet që do të kenë shumë punë ata që do të përpiqen ta marrin sistemin apo pushtetin dhe të ndërtojnë një sistem të ri. Kuptohet që është punë e vështirë, të paktën do të zgjasë 10 vite, prandaj duhet të marrë ta marrë atë përgjegjësi ndonjë pak më i ri. Ata çka kanë ka 82 vjeçar, ata përkujdesen t'i ndrojnë pelenat sa më shpesh dhe jo që ta udhëheqin popullin shqiptar, pra duhet të pensionohen të gjithë ata që nuk janë me dekada në pushtet dhe nuk kanë treguar asnjë rezultat. Pra duhet ta marrë një frymë e re që ta kthejë sovranitetin e Shqipërisë, të ketë respekt për fenë e shqiptarëve, për kulturën e shqiptarëve, për historinë e shqiptarëve dhe mos turprohemi ne se jemi shqiptarë, se jemi muslimanë, pra të na përfaqësojë një president apo kryeministër dinjitoz, se nuk është gjithçka materiale në këtë botë. Ne nuk kemi nevojë për një turizëm elitar, ne kemi nevojë për një turizëm normal që gjithë shqiptarët, ndash prej diaspore, ndash prej Kosove, prej Maqedonie, të vinë dhe t'i kalojnë pushimet e tyre në plazhet publike të Shqipërisë, për shkak se ajo është pasuri e përbashkët. Nuk ka nevojë pse të vijë dikush prej Amerike me aeroplan privat dhe me jaht dhe të gjithë ata paratë t'i lojë në një resort të çifutëve. Ne duam që të jetë gjithë shqiptarët kenë mundësi të investojnë në turizëm dhe të përfitojnë prej asaj, apo nëse shkojmë ne si konsumator, mos paguajmë para shumë të shtrenjta dhe jo ta shndërrojmë Shqipërinë një elitë që në Amerikë ka kritika të mëdha, se thuajnë se në Sazan duan ta ndërtojnë ishullin e Epsteinit, prandaj edhe ka ka interesim të madh në në mediat e e Amerikës që e shfrytëzojnë këtë rast për ta njollosur politikën e Trumpit dhe politikën e çifutërisë ndërkombëtare, të cilët i shfrytëzojnë shtetet e dobëta dhe i shfrytëzojnë politikanët e korruptuar si Edi Rama për t'i kënaqur epshet e tyre. Qartë. Mirë, zoti Dauti, kemi arritur në fund, ju falenderoj për çdo informacion. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe. Faleminderit shumë. Mirë, shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij emisioni dhe për ditën e sotme ku ndalem tek zhvillimet aktuale në vendin tonë. Bashkë e mbyllim këtu dhe shihemi sërish nesër.